Ditët e fundit të muajt korik dhe temperaturat e larta të kësaj stine kanë sjellë në bregdetin e Durrësit pushues të shumt, të ardhur jo vetëm nga qytetet të ndryshme të vendit, por edhe jashtë kufive. Megjithatë, ajo çfarë nuk ka ndryshuar përgjatë plazhit më të madh të vendit edhe përgjatë këtij sezoni turistik, është mungesa e banjove publike. Në një gjatësi prej 3.4 kilometra plazh, nuk ka asnjë banjo publike apo edhe dushe. Në mungesë të tyre, të gjithë janë të detyruar të orientohen drejt tualeteve të lokaleve dhe bareve të bregdetit. Të banja publike dhe me hinë këtu me një lokal, me pini kafe, me shko në banja. Banja nuk ka këtu. Sa problem është kjo për ju si pushuese? Problem njës, për problem, ka që kënë, kimi gjitha kalamatum, kimi ardhë nga di i bratu, qatë bëjmë fmit, dhe me shko në lokal, me pini kafe, kafja me lek, me shko të fmit dhe tjilë në banja. Duhet pa tjetër, duhet pish diçka që të kryesh nevojat personale, se këtu është të pa mundur, nuk ka banjo gjëra që duan. Mirë është të kjerë në banjo publike, si shka qenë më përpara, po së shka. Zgjidhja nuk është kjo që ne të hymë tani atje, zgjidhja është që ai që ka shazlonet, du të ketë edhe një vend për banjo, edhe për larje dhe për tualet. Nuk ka. Edhe pse para pak kohësh u diskutua për një marrëveshje mes bizneseve që operojnë përgjatë bregdetit dhe bashkisë së Durrësit, ku pushuesit mund të përdorin pa pagesë banjot e biznesit, një gjë e tillë nuk është konkretizuar. Ky propozim ka hasur në kundërshtimin e bizneseve. Numri i banjove publike dhe dusheve në plazhin e Durrësit është reduktuar në vazhdimsi. Nga 11 banjo publike që ka pasur dikur, aktualisht nuk disponon asnjë të tillë. Pjesa më e madhe e tyre është shembur, ndërsa mbi të tjerat janë ndërtuar deri edhe lokale. Në të tilla kushte, pushuesit janë të detyruar të shpenzojnë më shumë, pasi vetëm për të përdorur banjot private të bizneseve që operojnë në plazhin e Durrësit, ata fillimisht duhet të bëhen klientë të tyre.